rritja e ndjeshme e taksave nga 2 deri në 4 herë, a përkohë me rritje Flavio dhe ju nderuar me rritjen po një tërë masë të ardhurave në arkën e bashkisë? Jo. Të ardhurat e bashkisë u rritën me ritëm shumë më të ulët. Çdo thotë që për arsyetim ekonomik dhe aritmetik, kur ndodh ky fenomen, okay, do thotë që shkruhet evazioni dhe abuzimi. Kjo ka ndodhur rastin në bashkisë Tiranës. Edhe sot kemi jo të thënë sipas opozimit, ka avantazhuar ky evazion. Shikoj evazioni, kë avantazhon? Pyetje shumë e drejtë. E para atë që bën evazionin njëri, e dyta atë që mbështet evazionin, të cilët janë ata taksidarë që shkojnë nëpër dyqane, sepse nuk është biznesi, nuk kanë nxjerr para nga xhepi. Biznesi kanë nxjerr para nga xhepi. Në ark nuk i ka, investime nuk ka bër. Biznesi kanë nxjerr para nga xhepi, por nuk i ka futur në arkën e bashkisë, po i ka futur në xhepat e taksidarëve. Një çfarë. Dhe prandaj vjen propozimi ynë. Që shiko, është i nevojshëm një reduktim i ndjeshëm i barrës fiskale lokale të bashkisë së Tiranës, për ato mundësi, pra pa të cënuar finanat, por duke formalizuar më shumë, pa të cënuar të ardhurat që merr aktualisht bashkia e Tiranës, sepse ato ardhurat duhen për të bërë, sigurisht, për të dhënë shërbime, jo për të dhënë rroga patronazhistësh, po për të bërë shërbime, investime, për të ndërtuar ato çerdhe të nderuara, të cilat sot në zonën e Astirit, në zonën e Kurorë dhe Unazës së Re, dhe në zonën e Kurorës së Liçenit, tek kopshi zoologji dhe kopshi botanik. Liçeni fat. Dhe njëkohësisht te kodra Triftit që janë 160.000 banorë. Nuk ka. Gjeni një qytet juve që është 160.000 banorë, po Gradeci është më pak se 160.000 banorë. Lushnja është një qytet më i vogël se 160.000 banorë. Lezhë është më pak se 160.000 banorë. Kuksi, Dibra kështu me radhë, pra janë qytete të tëra që janë më pak dhe nuk kanë një kopësh të vetëm. Një të vetëm, një çerdhe të vetme apo një shkollë 9-vjeçare të vetme publike. Ndërkohë që taksat e tatimit nga ana jon janë paguar dhe ju e mbani mend që përveç taksave dhe tatimeve lokale që ne kemi paguar gjithmonë, por çdo që u rritën nga Rivelia në 2016 në 2 deri në 4 herë, zë sipas zërave të ndryshëm, u futën edhe taksim i ri, një taksim i përkohshëm i arsimit, infrastrukturës arsimore, të cilën arsim në arsim investoi edhe më përpara. Por Rivelia thon do të bëj edhe më shumë kopshte çerdhe tha, se nuk mjaftojnë ato. Dhe kishte drejtë që duheshim më tepër. Po për këtë argumenti ishte i fortë. Do të merrte parat nga mirë menaxhimi financiar, i mori parat nga taksa nga një taksim shtesë. Tani sa është sa para mbledhur nga shirik direkte. Për qytetarët ju nuk kemi ndjes, sepse është ora 7:30 mbjesit, janë mbledhur 42 milionë euro. Okay. 42 milionë euro. Dhe kemi sot zonat, lagjet e tëra të Tiranës që kanë ndërmjet një kopësht, një çerdhe dhe një shkollë. Pra kjo është kish abuzimi.